Aditya, Unyamar de Kasami, Mnisa de Travies, atualist, futbolist, profissionist, na Liga na parte, matinomista, equipe Struga, Trimlo. Antes é passione por futebol em Café do Arprenha Famieri, consigo aquele que chato, André Antimes, da Bamia, futbolist, profissionist, autorita, de gjdoher kohë në lirë mundohesha që të luaj futbol, të shfrytëzoj, të mësoj të shkarët futbolit dhe kur prindërit e panë dëshirën dhe vullnetin e madh timi për futbolin, ata vendosin që të bëjmë një hap të regjistrojmë një shkollë futboli ku regjistrova në shkollën e futbolit Reçica, ku aty bëra hapat e parë si futbolist dhe pas një periude shumë të mirë aty vjen edhe kalimi im tek Akademia e Shkëndijës së Tetovës, ku vijon procesi i zhvillimit tim si futbolist dhe pas disa viteve vjen kalimi im në nivel profesional, dhe me thënë si profesionist tek ekipi Struga Trimblun, ku dhe me thënë ndejam pjesë e Strugës dhe jemi duke kaluar disa momente mjaft të mira sa i përket. Arritjet e mia si futbolist do të kisha të cekur kur ishim në Akademin e Shkëndijës. Kemi qenë gjenerata e parë që kemi shpallur kampion me juniorët e Shkëndijës dhe kemi shkruar historinë. Më pas një prej arritjeve më të mëdha të karierës time është inkuadrimi prej ligës së dytë në elitën e futbolit vendor në ligën e parë me ekipin e Strugës, ku është edhe hera e partë një ekip shqiptar nga Struga inkuadrohet në ligën e partë Macedonisë, edhe aty kemi shkruar edhe me tanë historinë në futbolin Strugan dhe kjoj proces është duke vazhduar, dhe me thonë është duke bërë një punë shumë e mirë dhe tani kemi mundësin që të shkruajmë historinë për sëri ku jemi vetëm një fitore larkë ëndrës europiane me ekipin e Strugës. Klubet në ligën e parë të Maqedonisë kanë mbështetje të mirë financiare, por do të thoja se duhet të investohet ende më shumë që të rritet niveli i futbolit, të investohet në infrastrukturë, në kushte më të mira, në stadiume dhe më thonë, që të ketë kushte më të mira për futbol, të investohet sidomos në akademi, tek të rinj, që të zhvillohen ende më shumë, të kenë kushte më të mira dhe si që shohim edhe vendi jonë do të marrë pjesë tani në Europian, që kjo është një plus, që është një sinjal se duhet të investohet ende më shumë, që të rinj të zhvillohen sa më mirë dhe të kenë më të letë, kalojnë në nivele sa më të larta të futbol. Planet e mia, momentalisht jam në një proces rehabilitimi, ku vi pas një lëndimi dhe shpresoj që me ndihmën e Zotit ta kaloj me sukses ashtu siç duhet. Tani për tani prioritet është rikthimi në fushën e tjelbër dhe pastaj të vijojmë sukseset me ekipin e Strugës dhe dhe me thonë i shpresojmë që t'i arrim edhe qëllimet e mia, të vazhdojmë të ngritemi në një nivel më të lartë të futbolit dhe të ecim përpara. Të rinjve do të thoja të punojnë shumë, të besojnë shumë dhe të ndjekin ëndrat e tyre, të mos dorëzohen kur, sepse me punë dhe përkushtim mund të arrijë gjithçka.